Presidenti. Për shembull, siç është dhe Çimi në këtë. Edhe Çimi do të mundte çdo gjë. Vetëm të thoshte dy emra, dy arsye. Kaq. E kam fitu, e kam fitu, e kam fitu këtë Big Brother. Shkëlzen, ndiz mikrofonin. Që së gjukja. Shki se ke dhe tre tjere në gjohë. Më shaka. Çdo gjë dëgjoj. Aq duhet, dy emra, dy arsye dhe iki. Shtrajqe në ka. Të puthi për qafinë për gjithë, kundrat me vete. 98, trupi punë dhe menja fill. Jo ma je ka të qartë pse e bën atë gjë. Po është hakmarrje. Se s'është aq budallare. Është 1000% hakmarrje. Është hakmarrje, po ndërkohë që Ajo e do për protagonizëm që Ajo e do, i ajo duhet vëmendja. Po. Po mund të them se nuk kena kena bë gallata, si ky si unë, që unë bëj gatuja për iftar. Po vetëm se Lori s'duhet ta marrë ajo seriozisht. Jo, ka marrë, ajo ka marrë më shumë se Po pra s'duhet. se ajo ka marrë shumë seriozisht. Ka edhe marrë e vret shumë zemra veten edhe. më shumë. Por mund tha Ola vet, ka një që është gjasme, një që e shikon, një që i gatu, një që është budalla tha për Jozin, se mendja fill. Po. Kuptohet, e? Tu mbledh çunat rreth vetes. Pa gjasme pra, pa gjasme, pa Një gjasme, sauna. Kush peshkohet? pa gjasme. pra. Do me bë Ne që bëjmë sikur peshkohet. Do me bë Malena në shtëpi. Pa, familje s'vak, mbledhin katër çakmak, kështu, e kupton ti? Po. Normalisht, prandaj po ta bëj krahasim. Ka javë ditë që s'ndra rrobat e banjës. Dy kot me Herë me të njëjtën. Dhe aty të xhami. Kam ato shampat, që kur hynin dusha e i dola unë jashtë e vuna gjoksin. Kam ato shampat aty. Po mirë, ma ndoshta e ka bërë që ti ndoshta të nisësh ditën mbar. Po, marr mo. Kesh frymëzim. Dhe ditët për qafë ti direkt. Po çfarë mund të donte ty ajo për Shiko, ajo ka një natyrë. Po di, për t'i gatu ndoshta. Gjë po. Cili përgatit? Ti për sauna? Në erë e donte për? Për t'i rrëfy në histori, për ta vënë gjumë pra. Më tregon një prallë o xhaxhi. Tregon një O xhaxhi. Kush ka ngel tjetër? Jozin e ka me i sjell frigoriferit me dimal. Xhaxhi të lutem më tregon një histori me luftë. Ishte një ditë gjermani, u nis për në Terpa. Jozin e ka për pamje. Jozin e ka kur doj dimal. Si ka luftë tash. Kallupi, tha pra grupi kallupëve. Kallupja me kallupin. O zoti më. Qa jemi të thënë? Që janë të thotë, vërtet janë të Po ja këtu. Ç'do të bëjmë? Po shi, isha e marrë me shaka, shaka. Tani në këtë Po, me rast nuk shaka është gjysmë e vërtetës, Është e vërtetë, atë. 98% e vërtetës. Po, Ku i kemi ne shaka edhe çik spër klah i bazojmë humorit. mbi të vërteta, shaka e gjysmë e vërtetës. Turpi i Zotit. Është tragjikomedi kjo. Kjo është tragjikomedi kjo që ka ndodhur. Po Kelli, Kelli si ka hyrë punë akoma. Po mu, jo, më tha dhe mu, tha dhe që do të.